Ishte e tillë, atëherë nuk do ta falnin shqiptarët. Çfarë ishte kjo dashuri? Ai 70 vjeç, ajo 16 vjeç. Kjo është pedofili. Sigurisht që nuk besoj se është pedo. Po çfarë është 16 vjeç, ai 70 vjeç? Pedofili, ajo ishte një pjesë, le të themi, e një marriage of convenience, një martese që edhe Ali Pasha donte të jepte një lloj mesazhi tjetër në vitet e fundit të jetës së tij. Mos e modernizo patriotin tënd Ali jo, Pasha. Ajo i ra te këmbët dhe i tha: "Më shpëto prindërit." Më shpëto gjyshi, tha, dakor, por më andi. Prindërit apo gjyshi? Ai tha: "Më shpëto gjysh, më shpëto, sepse po vjen Ali Pasha", dhe nuk e dinte që ai ishte Ali Pasha. Ai nuk e dinte që ishte Ali Pasha. Po, sepse ai direkt ra në dashuri ai. Ai ra direkt, e mori pastaj në pallatin e vet, domethënë ajo ishte 8 vjeçe, nuk ja dënoi ata. Sa vjeç ishte? 8 vjeçe, 8-9 vjeçe kur e ka marrë. E kur e mori ishte e vogël fare, e? Po, ishte e vogël. Pedofili pas ka qenë fare. Jo, nuk besoj. Po, sa herë u martua Ali Pasha? Po Ali Pasha u martua vetëm dy herë, ai ishte u martua një herë që pati dy fëmijët, domethënë, dhe nuk u që pati djem. Se me Vasiliqin nuk pati po, fëmijë. Ai pati edhe një djalë. Jashtë martesë? Ja, nuk e kishte me një princesh çerkeze ose gjeorgjiane që e oh, kishte në atë Saliu, që ishte Saliu i treti i tij, i cili nuk u dorëzua si dy vëllezërit e tjerë. E, kur sulmua Atë e kishte vendosur në Tepelen, domethënë Saliu, dhe prej Saliut edhe prej Veliut vazhdon edhe linja e tij. Pra, ky ishte djali i tij i tretë, dhe sigurisht që me Vasiliqin nuk pati asnjë. Tani kështu Ali Pasha ishte obez që bëjnë këta piktorë? Po sigurisht, sigurisht ishte pjesë e kulinarisë orientale të asaj kohe. Asnjë nuk diskutohet në këtë pjesë, nuk kundërshtoj që nuk kundërshtoj. Ky ishte obez, nuk ishte, po. Po kështu sytë i kishte me ngjyrë blu, ë? Sytë i kishte me ngjyrë blu dhe në të rinjtë i kishte qenë. Foto tjetër. Ah, këtu jemi me historianin Gregoriash. Është në vitin 2009 është bërë një konferencë për 200 vjetorin e ardhjes së Byronit në Shqipëri dhe mande edhe Ali Pashë Tepelena, një burrë shteti shqiptar. Gregoriash, për ata të cilët nuk e din, është studius rus i cili ka bërë përkthimet, ka bërë studimet më të mira për sa i përket dokumentacionit të Ali Pashë Tepelenës dhe të Karamamut Pashë Bushatlliut, të Bushatllive në arkivat ruse. Ka dhe një kontribut shumë të çmuar, librat e tij janë botuar në greqisht. Sa vepra janë botuar për Ali Pashë Tepelenën, Dori? Po, ka libra, ka pafund. Se për Skënderbeun, do të gjitha janë 500. Për Skënderbeun janë 500, po për Ali Pashë Tepelenën vazhdon edhe deri më sot, shumë profesor Noel Malcolm në përmbledhjen e tij të fundit kishte rreth një studim të plot mbi Ali Pashë Tepelenën. Foto tjetër? A, këtu ke tre figura të jashtëzakonshme. Aleksandr Drenov, Faik Konica dhe Fanoli. Në Institutin e Studimeve Militare në Hag, në cilën është bërë një aktivitet për kolonel Thompsonin. A, e ka qenë për Thompsonin? Për Thompsonin. Dhe këtu të tre janë, sepse qoftë Aleksandr, qoftë Asdreni, qoftë Faik Konica, qoftë Fanoli, të tre i kanë dedikuar dy, Asdreni dhe Fanoli kanë bërë nga një poezi të shquar, kurse Faik Konica ka mbajtur fjalimin kur vdiq në ceremoninë e varrimit. Pra, të tre këta janë që kanë farkëtuar, në të themi, dhe tema ka qenë pikërisht imazhi i Thompsonit në Shqipëri. Pra, çfarë përfaqëson Thompsoni për Shqipëri? Foto tjetër? Çe ishte kjo? Kjo është Te muzeu, fasada. Te muzeu. Është fasada, është një nga aspektet më të reja të muzeologjisë që unë e quaj, është pikërisht 140 vjetori 2018, kur kemi bërë të mundur që të projektonim, pra që lidhjen, edhe më pëlqen kjo foto, sepse janë fëmijë që luajnë, njerëz që kalojnë, që shikojnë. Pse 140? 140 në 2018, 140 vjetori i lidhjes së Prizrenit. E, lidhje Prizrenit, lidhjes së Prizrenit. Nga që s'kishte logo. Po, po foto tjetër. Lidhja është gjallë, pra që është një E bukur kështu si slogan. E bukur. Foto tjetër? Po. National Historical Museum of Albania. Po, këtu jam në American School of Classical Studies në Athinë, ku në 2018 më bënë të mundur për që të hapim një ekspozitë për Skënderbeun dhe kam qenë i ftuar deri special. Po, në Athinë për ku kam mbajt një kumtesë për Gjergj Kastriot Skënderbeun, e cila ishte një nga sfidat më të mëdha që neve kishim gjatë vitit gjithëkombëtar për Skënderbeun të vitit 2018, bëmë të mundur të organizonim një aktivitet në Athinë, por nuk e realizuam dot në Beograd. Okej, foto tjetër? Këtu jam në arkivat, këtu jam në arkivat, po? në arkivat çeke, në Prag. Pra me çeke. Dhe një nga gjërat më interesante është sepse po? punonjësi i cili mori vesh që ndërkohë unë isha vizitor, erdhi me një bluzë me flamurin shqiptar, sepse kishte qenë turist në Shqipëri. Dhe tregonte... Ai besoj kishte qenë turist në shumë vende, po... Po, po, Shqipëria i paska kishte ruajtur, e po, po, po. kishte, e kishte mbajtur këtë pjesën dhe thoshte është një nga bluzat më të bukura që që unë kam, i kishte bërë shumë përshtypje, janë pikërisht fillimet e para të turizmit, le të themi vitit 2019, ku emri i Shqipërisë sa fillonte edhe ndihej. Foto tjetër? Unë besoj, besoj, sepse jam në kontakt vazhdueshëm, për të gjetur mundësinë që të një dokumenti në të cilët Faik Konica përmend, sepse në, në Çeki ruhet arkivi Meternikut. Dhe si ruhet arkivi? Ruhet arkivi i Meternikut, i ah. kancelarit Meternik, një pjesë e madhe e arkivit të tij, i cili ka qenë i shpërndarë gjatë Nuk është zbuluar fare, nuk është parë fare? Ajo është parë, por nëpërmjet mundësive së po? bashku me mikun tim jemi duke parë mundësinë për të zbuluar letrën që përmend Faik Konica për hartimin e një kushtetute që Ali Pashë Tepelena në momentet e fundit iu drejtua Meternikut. Shumë interesant. Tani, këtu ke dalë me Artan Lamen, me mikun tonë të po. përbashkët, që nuk jeton më. Është ekspozita që është hapur e vitit 2000... E vi, jo, jo, e vitit, e Princ Vidit? Jo e Princ Vidit, e kujt? Kjo është e, me monumentet e humbura në Shqipëri. A, se janë ato. Po, të gjitha këto janë monumentet e humbura në Shqipëri, e ka hapur në vitin, në mos gaboj, është viti 2012 dhe Kemi qenë tek Universiteti Europian i Tiranës. Megjithatë Dori unë mua m'u kujtua tani muzeu kur ishe ti drejtor u kthye në një jo thjesht një vend ku vizitohesh dhe të shikohen orendi, pavione dhe objekte, por edhe një qendër për shumë e shumë aktivitete, jo thjesht promovime libra, po ekspozita, domethënë dhe aktivitete studimor, shkencor, që janë bërë atje, me të vërtetë ke një meritë të jashtëzakonshme në dorë. Të, të falenderoj, është pjesë jam munduar të kryej atë detyrë e cila m'u caktua. Tani s'shkon më njeri tani andej. Është në riparim dhe në e sipër, kështu po që shumë po zgjat, shumë po zgjat rikonstruksion. Punërat e mira gjithmonë në rikonstruksione zgjasin pak. Me Artan Lamën, Ken, e, ke diçka e një, po. ke ndonjë kujtim që mund të ndash? Unë kam një kujtim shumë të shumë të bukur me Artan Lamën sepse së bashku para ishte një ftesë nga e tij, kishte ndodhur prishja e memorialit të Rilindasve në Gjirokastër. Po. Pra gjatë 97-ës ishte dëmtuar shqiponja që ishte aty lart, po. varret e Bajo Topullit e të Anton Zako Çajupi dhe të gjithëve me radhë dhe duke qenë se unë e mbaja mend nga fëmijëria ime, për ata që më njohin dinë që unë jam nga nëna jam gjirokastrit, domethënë dhe shkoja shpesh edhe në Gjirokastër dhe e shikoja atë vend, ishte një vend që të jepte një ndjesi shumë të bukur shpirtërore kur shikoje këto varret e këtyre rilindasve. Ai memorial gjatë trazirave të 97 ishte prishur dhe nuk ishte ndërmarrë, le të themi, ndonjë iniciativë. Mos më thuaj që mori Tani. Ka qenë një iniciativë e Tanit me forumin e djemve të Gjirokastrës që neve na ftuan në të cilën shkuam me një kontribut privat në të cilën u sistemuan sërish të gjitha gjërat si duhet të ishin dhe që vazhdojnë edhe sot dhe kemi qenë në Gjirokastër. Pra kemi pas një korrespondencë, kemi pas takime të shpeshta gjatë asaj kohe, sepse Tan Tan Lame mbetej një njeri i përkushtuar. Unë do ta quaj një kalorës fisnik i trashëgimisë kulturore. Të lumtë goja Dori për këto fjalë të mira. Nëse do kishte ndonjë urdhër ndonjë që do të jetë ndonjë titull, do të ishte kalorës fisnik i Mund t'i jepet mas vdekjes se vlerësim do ishte. Besoj se po. Besoj Foto tjetër. Po. Këtu jam në Budapest, është 100 vjetori i vendosjes së marrëdhënieve Shqipëri-Hungari. Ne jemi shtet se deshi Austro-Hungaria, Dori? Edhe pjesë e interesit të tyre, po unë besoj, si gjithandej, se nëse nuk ka një dëshirë së brendshme, është e pamundur që të krijohet një shtet. Pra, sigurisht që ata ishin protektorët, le të themi, të kësaj ide. Ishin mentorët tanë? Mentorët, në një farë mënyre, po, do më thënë.